në momentin që pe frensi në atë situatë, çfarë ke bërë ti kur ke lindur fëmijën e parë? Në çfarë rrethana ke qenë ti dhe si e lidh me rrethanën e frensit? Atëre, thoshin gjithmonë e lidh me lindjen e frensit. Thoshin gjithmonë që nënat nuk duhet të jenë të marrin vesh momentin e lindjes së fëmijës, sepse thuhet që gocat vuajnë gjatë lindjes, kur nëna vetë e merr vesh. Atëre, frensi më thosh gjithmonë, unë pa ty nuk shkoj të lindë, ishe në mëndje, kështu që ti do vish pa tjetër. Dhe këta, dhe frensi, dhe bashorti frensit, dhe Arjoni dhe Goni u organizuan që këtë ta çoni për ta lindur, po pa më thënë mua. Dhe unë them shqyqyr, që nuk e kam çuar mendjen asnjëherë për keq kur këta po më gënjenin. Dhe unë doja punën të qepja fustanet e klientit që po shkonin në pushime në gusht. Për ta mbrojtur, praktikisht, nuk ja komunikova sepse s'doja që të përjeton të ankth. Dhe ja kam thënë vetëm 2 minuta para sepse lindja ime ishte problematike dhe ishte një lindje urgjence. Dhe përpara se të më fusnin në sallë, ndodhi gjithçka shumë shpejt. Dhe ato momentet e fundit, kur po më lëviznin me krevat, thash një sekundë, nuk mund të lind pa mamin, se nga një ran thash, ok, po të mbaroj gjithë procesi dhe pastaj do ta njoftoj me lajmin e mirë. Dhe i thash mjekve, ndaluni, sepse pa tjetër unë dua të ke mamin. Dhe mami ka qenë atelie duke përfunduar një fustan sepse dhe nuk ja kishë marrë mëndja së lotishë. Sepse unë besova në atë që më thanë. Më thanë që ti do rish këtu, sepse Frenci ka shkuar për një vizitë shpejt edhe do kthehet. Kur më thanë shpejt se Frenci është për të lindur, më thanë unë shqyqyr them si nën që nuk më ka shkuar mëndja absolutisht për keq në momentet e lindjes së gocës, dhe themun të gjitha nënat këtë ndjesi do kenë pasur, sepse mamin tim Goni nuk e lajmëroj që po çojon për të lindur, sepse siç ishin zakonet atëherë nuk duhet lajmëruar, por ishte shumë e gabuar. Dhe themun të nesme në mëngjes, Goni thot, do shkosh tek Jona të japësh në gjë për të ngrënë, atëherë në maternitet konsumoi ushqimi më shumë nga jashtë, sepse lindi djalë. Domethënë, ishte një gëzim jashtëzakonisht i madh, por duke i hequr dhimbjen që kishte prindi. Dhe këtë them që shqyqyr, që mua Frenci më lajmëroi dhe them unë shqyqyr që Zoti nuk ma dha atë dhimbjen e tmeshme që ndjen nëna kur fut, më thënë, ma lehtësoj dhimbjen. Sepse gjithsesi ishte operacion i vështirë, sepse ishte emergjense, normalisht ankthi ekzistonte, por kur është ai entuziazmi që do sjellësh në jetë një fëmijë, nuk do më, nuk ndje në asë frika, do vetëm do me thënë ta sjellësh në jetë edhe kaq. Bukur.